Përshëndetje, shqipët e mia, dhe mirë se erdhët në një lojë shumë interesant, horror, mirë po jo shumë horror kështu mu friksu, po diçka atmospheric horror është. Thirrat "I have no change", që i bjen "nuk kam kusur", edhe me të këthy kusur. Një lojë që punoj në me një kiosk në Rusi edhe nuk e di që ndodh, thjesht punoj aty edhe nuk e di. Чайник уже, наверное, закипел. Një makinë është të më prit që aty poshtë. Dhe ti ku shën, shqipe, që atë të më prit poshtë. Me lonë që shtu ma mirë. Make coffee in the kitchen. Me shko me bon kafen. Shumë realistike më kuka kështu. Është baba jem që e ka maru këtë tavolinën para se kom lind une. Një dizajn shumë të mirë. Mirë, po mjafton që kjo laptopi që të po që është, okej. Kur jem konë fëmijë, po thot, jem konë të menu që mama është kjo në foto këtu. Pastaj ma vonë e kom kuptu që është një foto një pikturë famshme, që nuk është nona. Alo, nuk i kena gjujt këto paketa jashtë. Prej moti i kemi qëtu. E kom vizatu që të pikturë në shkollë të artit ku kam qenë. Që dritat e metropolit asë njëherë nuk flejnë. Energjia e miliona njerëzve. O mahnit. Okej, e pas në një dhomë interesant më brune. Okej. Ife dy kukulla. Bro. Pija tipike të rusëve. Qefe të shefe. Oh. E, ko ka bon, shqipe, kjo farë kafja. E djale që shpëshjet qenë ka të jetu vetë në shpi. Pëshje se pas ka as nonën as babën. Ora 8:52. Scroll newsfeed. Aha, me shiku foto kinse në Instagram. You dreamed all of this, make you will sleep at the grandma's place. Okej, foto e dy macave, shumë bukur. Okej. E këshirë foto thjesht. Jem të e shit një televizor, po thot 500 rubles. Krasnopoli po thot, ja kam mbyll njënit një kiosk. That's it. Okay. S'pas ka sen as në Instagram, TikTok, shqipe. Dhe na bon budall që ta pashaj rëpto, bro. Nuk di, shqipe, amo kur po hyn njeri në TikTok ose Instagram, s'po din me dal më aty, o, bro. Ладно, пора топать понемногу. Okej, okay, është koha për me shku, po thot. Mi tregu drejt, shqipe, u rrejt TikTokin në Instagramin, bro. YouTube jo është diçka që cona. Ai ku mujt këta lule unë që t'javë s'pam kujtuat. Gjithsesi. Pasi ta kryj punën vi i rregulloj. Okej. Ma atëherë, shqipe, besoj se gjithë shka është në rregull, jena gati për punë. Bro, që janë këta dy dyrë kështu më? Njëna derë më duket është derë e shtëpisë, tjetra është çka po thot? Bro, është të mahnit, shqipat e mia. Se çfarë grafik ka loja, o bro, pasha zotin. Të qysh më, bro, bash tipik Rusin është e tregu. Çka më ky lift kështu? Bro. Se ka ti Par lifti, o vlo. Kuku sa po kërset. Go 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 go. Se di, shqipe, amo. Bro. Unë e diçka se jam të kuptu, shqipe, për këtë loj. Nuk po thuhet që është horror kështu. A din që të frikson, po është një farë si, qysh me thirrë, bro. Atmospheric. Loj që e tregon jetën e një djali. Po s'ka ra bor. Që ka që tu? Okej, vetëm pak, a kena me hyp në makinë? Bro, që më që shën ngrejnë makinat për jakllit, për të ftoftit. Holy damn. Shife, shife që shën bo makinat. Për ndryshe, shqipe, është e vërtet që në Rusi shumë është fort, sidomos në Jakutsk është tepër ftoft atje, o bro. Të di, amo non stop e ki ftoft atje, bro. Të di kur s'kisha jetu. Qka janë me këta varë banesa kështu, se cila dhomë po ka dritë edhe këtë ngjyra ngjyra. Nuk e di. Në 2014 në bëdhët, qyteti është mlu me borë. Qatë shumë sa që as rruga nuk është pa, po thët. Kështu që për disa ditë qatë kohë nuk kum shku në shkollë. Valla. Interesant. Te për ftoft, qumër për një me sa po s'ka ra borë. Ja, bro. Po shumë. A, që e buse? Është pak, a duna une me shku me autobus në punë? Ajo, që më kioska ku kuka? Që tu pas na me punu, shqipe, une. Bro. Shumë interesant, bro, tipik Rusia se që është. Ta shiu, shqipe, më thëni, po, ku pe din ti, a je kona ti, a? Po, i di pe, shqipe, se kum po. Mo, po gjatë do vjeti kam. I di se qysh janë vendet. Këtu qenë ka kioska, shqipe. Ой, ну что за срач-то опять? U, ku far katastrof qenë ka Надо këtu, po прибраться, thot. пока никого нет. Ta pastraj pak shpinë, po thot, desa vjen, mos të vjen, desa të vjen dikush. Okej. Pak qysh me pastru mër. Bro. Han duna me kap qëto. E ku është taj far bërlogi këto? Betorinat me gjujt. Bro. A ka më kanë bërlogëve këto? Oh, dikush О, вот и работяги. Që e vesh pas ka ardhë dikush. Здравствуйте. Здравствуйте. А у вас пельмени есть? Да вроде есть. Сейчас посмотрю. Bro, sa realistike ftyra, këshyrë në shqipe. Jepi, po thot, groceries këty në konsumatorëve. Ma mirë që tu sani po shkru në apet groceries. Po më thot me ja dhon një chips. Apo, ka me thirë më bro atë sen aty. Një qësi? A pe dënë qëto? Jo. Oh my God. Vetëm pak. Vetëm pak ti zotni. Prit më, bro. To s'jam, kjo është buk. Kësi? Jo. Pa i po ma të regon pak aty ka una djallë se qa është amo. Po ka qasi më, bro, këtu. Kësi? Bro. What the? Pa, mos ka më edhe në freeze në sen? Jo? Ah, që. Ah, merre, zotni. E mërë? Пожалуйста. Që merre? Так, еще хлеба надо и тушенки банку. Okej, më duhet, po thot, edhe një asi, një buk. Okej, bukën që ku e ki, zotni. Që? Edhe një kësi var. konzerv me mish të lopës që, se e kom pa që në fillim shto. А дайте еще печенье шоколадного. Edhe një çokoladë, po thot, me cookie. Një çokoladë me cookie, vetëm pak, ku e kum pa, bre, e kum pa dikun. Çokoladë me cookie. A, që? Спасибо. E mërë s'ki para, a? Слушайте, муки еще надо. Edhe millim duhet, po thot. Vesh pak, mos është të ma ngull më shky mu? E, mos je të dosh? Me na mill, që milli? А, сколько получилось? 899. 899 rupees. Qysh po menu, qa ki mër? О, Ha, дайте еще жвачку по рублю. Ma jep edhe një Да, конечно. Ma jep edhe një rubble gum, tha. Kësi farë që? Si shipe sakëz. Bombon. Вот, порубите. E merri. E, mi ka dhonë 900 rupi ky mu. Është pak. Aha, vetëm du të mi marr parat. Aha, du në me ja kthy 100 rupi, që? Спасибо. Всего доброго. Спасибо, edhe ty, спасибо i bjerë faleminderit. Ta bëj bëj. Так, Молодец. надо еще пол убрать. Okej, tash ta fshina me brum këto. Okej. Aha, vetëm pak, do na mi mbledh këta var mbeturina do na mi bo bashk, vetëm pak. Okej. Kështu. Ajo. Kështu. Kjo qëtu. Kjo që jo, qëtu. Kjo qëtu. Kjo qëtu. E, qëtu, më shpak këta. Pastaj besoj i e kum. Kështu. Ajo, u. Vetëm njona ka jetë që kjo. Që? Vetëm që kjo ka jetë. Mos! Bro. What? A, që tash mira. Jo, what? Qa më kjo kështu? Scoop. Aha. Këto koka për mi ek, më bro. Më falni shipe se të kuptova njerë. Ну, красота. А, dikush, a mu dhe ka trokiti А вот dikush? Антоху за такое пора штрафовать уже начать. Ora shipe e 10 të 20. O, është tu trokit dikush. Добрый А. вечер, мистер. Можно мне, пожалуйста, по списку все? Добрый вечер. Давай. A, pici muli, po thot shipe, a mirë mroma mund është me mi dhonë që tu në letër që ka përshkruar. Atë pas ka shkujt nona këta. a? Okej, dhe me thonë buk, Так, çaj хлеб, edhe чай и рулет. Окей. Okej, buk, çaj edhe diçka si omël për me, okej, dhe me thonë buk. E, pastaj si të kafës, e kum pa dikun që U, te ona tjetër ashtu. Edhe një kësi farë rollad. Që që? Që bici mu li vogël? Держи. Ha, А можно мне еще с o që i ranë parët. O, ti si e вот этих денег пачку сухариков Që po и kete, маленький të do сок? videnje Мгм. Në, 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 ti shpo kesh pallon që Так. Смотри, сока маленького пока нет. Могу тебе банку колы из холодильника достать. Будешь? А сколько она стоит? 64. Давайте. Tha edhe diçka tha po du. Do është i shipe juice kyt portokallit, ama i thash s'ka, kështu që tha bën, i thash apo dën Coca-Cola, bro. Tha po. Ta marr mi pi frizit një Coca-Cola. Edhe një chips me, a, që që ky? Jo. Unë po be dikun një farë si. Ky të kesh një farë burr. Foto. A, që? I ka dhonë parët. Unë e do na mja këthy nonta. Bro, këta parët e rusëve interesant se që robis. Вот. И твоя сдача. Спасибо, мистер. Доброй ночи. Давай, мистер. Mister. Mister, minister, okej. Ta mbillë mi këta se po shkën ta mujna jashtë me dal me dhejz, ja, që që gara ku na ka ra. U ku që ku ku ka këtu për mundëzeni me, a mujna me nal? Oh, e kena nal. Dheze, dheze, dheze. Së fto, dheze, dheze, dheze. Oh, dikush po na troket, apet. Добрый вечер, Матвей. Добрый вечер, Семен Петрович. А, дай-ка мне шоколадку, чтобы Шоколад. повкуснее была. Шоколадку. Купил, шпротиков в масле и коньячку пузырек. Сейчас сделаем. Shokoladko po do shqipe. Po të ta mundesh me më thëni shokoladko, po të të miqës jepe, një shokoladko. A, ruse, në, në, Vesh pak, një qësia e doshte. A, peshk, po s'ka lyp. Një peshk, konzerv, një çokoladë, a më tha të zezë, që çokolada zezë. Edhe një viski, avena, o, që një kësi. Një vodka. Ajo, që tonë s'pe do. Ajo mër tjetër që ka kjo. A, që qësi ndoshta. Ну вы и намиксовали. Что сделал-то? Набор у вас, говорю, интересный получился. Ага, у нас же свою старуху-то иногда побаловать. А то ведь заскучаем здесь совсем. A, po dika, Да. po dika migja shqipe qa me bon. Ты вот тоже здесь, небось, скучаешь-то? Всю ночь сидеть. Да не особо, Семен Петрович. Нахожу чем заняться. То порисую, то музыку послушаю, то телек посмотрю. Ну, хотя, знаете, бывает, конечно, чего греха таить. О! А дед твой здесь совсем не скучал. Никогда. А мы ему с этим помогали тоже. У нас, знаешь, были такие тут, как это, вот, ну, карточки такие вот, вот. Я тебе принесу, если найду. Хорошо. Ну, только сколько там с меня получается-то? 393. A unë pinin parët mërë ky mo. Щас. O, ku, gjëna. Qaj djali për mas i dyshim shqipe. Mas, Вот. Мгм. kemi kallon fix. Jo, me kallon ma shumë t'ja kthejna vetëm 7. Ну ладно, я пошел. До свидания. Я Po, miq, po, Поищу. okej, po, Najdu. ajt, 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 miq, ajt. принесу. Rruga marr, Paka. ki kujdes, se për shet rrugës. Доброй ночи, Семен Петрович. Здрасте. Здрасте. Пачку Унисона, Дентас и водичку еще 0,5. Мгм. Shqipët e mia, qaj plaki pak i shkoka ku gjatë chill kështu, i ka porosit dhe sene shumë interesant se s'mujsha me folë unë kur folë dhaj, do me thonë i thashë unë, i pas ke kombinu senat, atin çokoladë, konzerve dhe asi raki, as di qa ke. A i tha, po, ka njerë, po kam qa me bo në shtëpi, tha, e, pipi që tu, edhe, okej, qaq. E, po, se s'pe kuptanin ndoshta. Okej, mirë, atë pra, ky tjetri, po duket shumë i dyshim, po lyp një cigare që thirret Wilson, a Wanson, s'di që shtavesh pak cigaret. Që ku i kemi? Vunison. Uf. Vetëm pak ti djalosh edhe një. Po shyrë, shumë i dyshim be nonën, mëse tu dash me vjedh në senti. Edhe një dentos, kësi më do këtë orbit për me ek. Eren edhe një uj. Ujna të kena besojnë freeze. A, qa po më pinë pi dorës. Jo më skoka ky për këtu. Po është mërë uji. Bro. Jo mërë ky qumsht koka. Uj, uj, uj. E familjen. A son është uja? Ah. Ah, no, no. По карте. Me kartel po të me pagu. 362. Спасибо. Угу. Jo mërë nuk o do ky djali i dyshimt. Okej, valla shqipe një kiosk e mirë. Kështu, tu e pas ta për mu shtrin ka herë. Ose du mu shtrin shqipe. Interesant o bro. Apet dikush po troket. Хлеба, молока и сигареты Малабур. У вас что, ребенок родился? Очень смешно. Okej, që ky djali shqipe, që ky burri lypi buk, Malboro, cigare edhe qumsht. Unë i thash, ku ken qef, atë po s'ka lind naj djala? Ky po thot, haha, shumë ajgare, edhe po këshyr shumë nervöz. O, mos i ngut sa bro njerëz. Po ti, une, vetit po i thom. Vetëm jap jau senet, se nuk e din se çfarë telashe kanë njerëzit, mos i thuj naj sen se e pas ka qerën e rëndë ky, qysh po këshyr. Ky e ka qerën e rëndë, ky veç ta nxjerr të den këtu. Marlboro. Ke më që ke Marlboro? Me kartel. S'po fol ka shumë që ky shqipe. Po ka shumë i... Po s'ka qerën e rëndë. Qa ki për gjava më këshyrë kështu? Ej, es më kape këta e cik për këto? Mos më shtimi ndru ngjyra tune, mos ani. Ta mbyllë shton se... Alla mirë, qa më kysen? A, kësi që i lipin. Bro, qëta senet për toke, për s'po di qka mi bo me shpak, mos kanë ro më këta pi këtu kanë ro. A, me shpak. Ja, ja, nuk po mujsha mi kthy këtu. Так, ну сейчас уже вряд ли кто-то придет. Можно и поспать. Ah, ma ze askush po thot nuk është tu ardhë për momentin. Ja fus vetëm pak të kotna. Ja fus gjumë, tha. Okej, a mu i na mi shti komp mërë aty se i pas ta këtë tavolinën e pas kanë shti pash. Oh, ama disa cozy që tu me fit shqipe. Para me ndënin kiosk, t'knaqe bro, që Si mos ti naj kush me na vjell këtu neve shqipe. Oh, po troket dikush. Opa, nat Au! Aua, po thot. A penini, au, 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 po thejnë. Me demek, çka s'po na qel askush. O, prit, maj, prit, prit, prit. Si sezoni femnës. Ai gruas. Чё вы спите? 7 утра. Çka e të fjet, po thot. Стики есть? Стиков нет. Нахуя ждала? A, më okej, që kjo vajza... Так, ну раз 7 утра, поспать уже явно не выйдет. Чё там хоть по телеку? A, unë e pas na fjet deri në 7 të shqipe pi 12-ve. E kjo vajza më tha çupi gjumi tha se ora 7, i shkon të prit pi moti, më lypi diçka shqipe. S'po më kujtohet çka, amo diçka me sticks. Unë i thash s'ka, e unë nervozu tha s'di çka muti, tha prita pi moti unë e këtu. Kinë se që s'pas këti. Që të shikoj televizion pak, po mër televizioni. Здравствуйте! В эфире «Утренняя линия», в студии с вами Дарья Синицына. В сети набирает популярность новая финансовая пирамида «Денежный бобер». Приложение уже охватило миллионы пользователей, и их количество продолжает расти. Одни называют его МММ 2.0, другие считают его структуру инновационной и беспрецедентной с точки зрения быстрого заработка. Финансовые эксперты ИР настоятельно рекомендуют не участвовать в подобных проектах, сходясь в одном. Приложение «Бобер» скорее является азартной игрой, нежели полноправной финансовой структурой. Министерство транспортной безопасности сообщает об аномальном росте числа дорожно-транспортных происшествий. По заявлениям экспертов, все больше водителей отвлекаются за рулем на мобильное устройство, что неизбежно приводит к росту количества аварий. По данным ведомства, за ноябрь количество подобных инцидентов увеличилось на 28%, что почти вдвое превышает средний сезонный показатель. Сотрудники министерства призывают водителей оставаться внимательными и не пользоваться мобильными устройствами во время движения. «Сердце Союза» – документальный фильм, посвященный памяти Прасковьи Ивановны Строгановой. Главные картины советского кинематографа предрекали будущее любимой актрисы и подражали ее прошлому. Как шестилетняя Проша покорила Москву, а в 20 стала лицом и сердцем целой эпохи. Смотрите фильм о главной актрисе Советского Союза сегодня вечером на главном канале. Oh, sa e kom sill këto. Okej, lajmë që i ken tu na tregue për një kinse për mos e përdorni telefonin kur jeni tu e ngit makinën, tu vozi sepse 28% aksidente janë bo në nëntor, që qështu që kanë përdor. Edhe na tregoj për një grua, s'di diçka pa lidhës, po më intereson çaq. Po na troket dikush tash O. kush është? Доброе утро, уважаемый. Как дела? Все в порядке? Угу, здравствуйте. Ну так это. Как жизнь? Да нормально все. Вы брать что будете? А, ну понятно. Водочки мне можно? И хлебушка ржаного недорогого. О, 300 рублей у меня бюджет. Okej, na kallon Dy veç m'ja kthy. Valla shipe nuk di be amo gjithë që qëta i keni vrejt edhe ju qëta të pastrehut rrugës e kanë shumë zemrën më të mirë bro se një biznesmen, pasha zotin, me një mjem. S'di diqysh. Më dhëjnë më në bro. Okej, a lypi buk edhe vodka i shkrejti shipe. Lypi vodka i shkrejti se pale çfarë gajle ka. Ajo, tjetër buk po dën. A, buk të zezë më do këtë dashti ky. Edhe një vodka. Vodka të... Se kena në freeze. Jo. Se njëna për qëtyne është... Ajo, që kjo besoj? Po, që kjo, a? Jo. A, që kjo tjetra besoj është. Se nryshe po shkruj ka shipe rusisht, s'pe kuptoj. О, спасибо, товарищ. А что в новостях-то было? Да ничего особого там. Авария опять, бобер этот. Ну и Прасковья умерла, слышали Строганова? Фильм А. сняли. И небось там расскажут, какая она распрекрасливая, талантная, да? Ай, пакость это все. Паразитизм. Да они еще при живой нее некролог сняли. Да? Чтоб когда человек того, ну вот самыми первыми в эфир пустить. Ага. Ой. Фильм они про нее сняли. За день, да? Не. Заранее. Только пиздить, пожалуйста, не надо. Это ларек. Понятно. Тебе не интересно? Нет, мне интересно. Но только пиздить нельзя. E tham shipe mos pi që tu vodka se është kiosk Всего këtu. доброго. Всего доброго. I thash shipe mos pi këtu, i thash se nuk është jenë kiosk, a din, mos pi këtu. E ketën pyet ky tha çka po jenë lajme, i thash kënë se s'bën me vozit kur je me telefon dur ose s'bën me përdor telefon kur je të vozit, se edhe një grua kish vdek, që ajo as dyshe pat emrin. Apet dikush erdh. O policia. Добрый вечер. Мент Вишневый. Опа. Добрый вечер. Одну пачку. А неправильно. Надо отвечать «доброе утро». У нас утро. Имя и фамилию. Опа. Зоренко Матвей Сергеевич. Опа. Зоренко. Сын Геннадия Михайловича, которого ларек был внук? Внук. Понятно. Хороший был мужик. Дай одну пачку. Мента же? Угу. Так, синяя или красная, какая там? Okej, ky shipe nuk e di që është bro, po, polica inspekcioni ka, nuk e di. Tha, më thujo mirë mëngjes, tha mas pari mu, tha. A peshe që më mëngjes? Okej, vetëm pak. Ma jep tha një ment. A mos po di atë kaltër aksi, hajt pja të kaltër. Так, а, отчество. А, А, Сергей. Проживаешь по тому же адресу? На Кирова 49. А вам зачем? Понятно. Я Андрей Остапович Вилкин, ваш участковый. У тебя будет 5000 одной купюрой? Сейчас посмотрю. Угу. A i ki tha Shqipe me mi dhon 5000 rubis ta një. A dis, si kur na që thejmë, a po mi thënë që to, a mo ky po dëm për shembull ka 50 qa, për shembull 4-50 qa mi bë bashkë mi marr 200 euro. E ky po më thot mi jep 5000, edhe i pasna që. Ну, есть одна. Давай. Спасибо. Kush më? Kush pak? Kush pak, qysh më ky? Ai gara ku ka? Сигареты забыл. Ku marru cigaret, po thot, vesh pak, a mi murr ky Ладно. М. Ты вот крупные купюры чем проверяешь? Да так же. На глаз? Не годится, надо детектор ставить. У нас тут фальшивомонетчик завелся. Ты вот пока запоминай, кто тебе такие пятерки дает. Ну и вообще проверяй их где-нибудь. Ну ты, конечно, доверчивый. Дай еще косичку. Зефирную, да? Да. Okej, ky Shqipe këto më nguc mu. Këto ik, këte mi marr që ata 5000 rubi se këto ik, a din? E tani u kon vesh të më nguc, e tha e kam tha për shkak se me këshyr tjertë ku të t'japin ty këshyri ka pak paret, mos po t'japin pare fals, tha, a din? В смысле доверчивый? Вы пошутили? Про фальшивомонетчика я не пошутил. Сколько? 308. С сигаретами? Да. Ага. 308. Okej. Нельзя так, Матвей Сергеевич, безответственно относиться к деньгам. Всего доброго. Будьте внимательны. Ki ma kujdes për paret, po thë se kohëve të fundit kënej pare, tha janë të bon shumë kësi, tha që po japin pare fake, edhe janë të maru pare fake, tha. Ha. Po dikush sa shpejt po vinë mër bro. Так, ты мне что дал-то? Ой, Ком- а какую надо было? Вишневую. Ky që po për ty po qeni. Çka u mdhaje, po thot. Dhe u mdhaje po thot, kësi unë i dosh ta cherry, po thot, kësi me kuqe. Po mirë be non ta, po ti ja thaje çfarë dush jep ma se po ta Внимательнее, Матвей. Внимательнее. Пока. Ma kujdes. O, vesh ka jep po litë se të kisha dal jashtë, ta kisha kallëzu në ty. Pasha zotin se normal, e. Edhe qysh ma gjujt ti cigaren, a e vrejtët? Всё, пора домой. Okej, koha me shku në shtëpi. U kry puna për sot. U kry puna për sot, Shqipe. Jeta e një punëtori, që e Shqipe? Ky po punoj ka vetëm natën që shpo shia, to be continued. Dhe me thonë që shpe vreni Shqipe loja, alo nuk është komplet, po ma kanë dhonë mu si test me shiku se qysh është. Edhe që shpo shia Shqipe kur del që kjo loja komplet, po s'ka me dalë shumë mirë, o bro. Dyqysh mundet me ndodhe edhe diçka ma interesant këtu, se shumë diçka koka e lezeshme. Dyqysh, a din kur pe kupton njerëz po duken real, po më në real janë këta, po i ka qitë ky në lojë shumë interesant, pastaj edhe një story shumë të lezetshëm, ambienti, mekanizmat e lojës shumë diçka cute edhe po më pëlqejnë. Kështu që kjo ka qenë shqipet e mia, shpresoj ka pëlqyer loja, nëse po a keni a mundi me më komentu me më tregu që kur del që kjo loja komplet a me e lujt. Kështu që like, comment, subscribe, bye bye.